Të gjitha partitë parlamentare humbin votues krahasuar me procesin elektoral të vitit 2009. Sipas një sondazhi të kryer nga Fondacioni Soros në 12 qarqe të vendit, nëse zgjedhjet do të mbashin sot, Partia Socialiste del sërish e para si forcë politike në vend. Kjo sepse Selia Roz ka humbur numrin më të vogël të votuesve, vetëm 37%, ndërsa Partia Demokratike nuk votohet më nga plot 45% e atyre që u shprehen pro saj 4 vjet më parë. Ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim, sipas të njëjtit sondazh, sot nuk preferohet nga 2/3 e votuesve që kishte në vitin 2009. Nga ata që kanë votuar Partinë Socialiste në vitin 2009, pra reshti i parë, 63.3% prej tyre sot vazhdojnë ta kenë Partinë Socialiste, partinë më të afërt për ta. Nga ata që kanë votuar Partinë Demokratike në vitin 2009, më pak 55% e ndjejnë akoma këtë parti më afër. Dhe 1% e vogël prej atyre që kanë votuar PD-n në 2009, ndjen sot më afër me Partinë Socialiste. Nga ata që kanë votuar Lëvizjen Socialiste për Integrim, shumë pak ndjen akoma afër me këtë parti, rreth 1/3. Megjithatë, ky sondazh nuk përcakton dot fituesin pasi plot 48% e shqiptarëve nuk kanë vendosur ende se cilën parti do të votojnë në 23 qershor. Forca e tretë politike në këto zgjedhje është Partia e Reba Mirtopit, FRD-ja me 1.3% dhe më njëherë pasaj vjen AK e ndjekur nga LSI. Në këtë sondazh të kryer gjatë periudhës 10-orë shkurt, vjet re se shqiptarët nuk kanë besim tek qeveria, politika dhe sistemi drejtësisë. E ndërsa gjendja e sistemit shëndetësor vlerësohet me notën 4, arsimi dhe policia me një notë më shumë nga 10 pikë maksimale, shqiptarët shprehen se janë një popull i lumtur dhe i kënaqur me jetën e tyre. Sa i përket nivelit të lumturisë, ata renditen pranë Hungarisë, Rusisë, Lituanisë. Nga ky sondazh që është kryer edhe në 30 vende të tjera të Europës, shqiptarët janë të parët për shkallën e lartë të besimit në Zot dhe homofobisë. 53% e shqiptarëve, shumica katolik dhe musliman të gjinisë mashkullore, janë kundër lirisë homoseksualve.